Lero poston fotografin me të bukur me vajzën e ti, a i shfaqet i përsafuar me të. Lero vazhdon të jetë këngëtar shumë i dashur për publikun. Ai është shumë aktiv në rrjetet sociale me postime të ndryshme. Sot ai ka publikuar një fotografi në të cilën shihet me vajzën e tij Taren. Babe bi janë shfaqur të përqafuar me njëri tjetrin. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.